Pa para nešto, prva utakmica. Neće aparthet, Još ne znamo šta je, kako. nuk di se që ka panohet të A kako čujem iz priče da je ovo Majmir skvadra u našu kategoriju. Kategorinë tonë është edhe jona, nuk është keq. Onda nije neki problem veliki. Nuk e di problemi mas, se tani A šta janë. što se tiče utakmice, A me fol për neshjen, i ona skvadra ma mirë futu në neshën. po në Ka- hymjet neshjes kena luajtur më mirë, tha, kena Ka 2-3 šanse, 2-3 raste kena pas, nuk jepi go nuk nep gol thot. eku neshën. Iku neshja, tha edhe 2-3 raste. Professore, jeni i kënaqur me skuadrën që keni? Jeli zadovoljen za igrač që është ima na tim sad, 22 Pa igrača. jesam zadovoljan sam ja sa Unë ekipom, jam i nije kënaqur to problem. me ekipin, nuk ka problemi jem. Ali moraju još da se odnose profesionalno prema Duhet me keni prema fije ma utakmici, prema profesionisht profesionalno. për neshje. Oni shvaćaju ovo kao neka igra, kao zabava. Duhet me lyta, ja mu tafet, duhet me Ovo lyt futbol. nije igra, ovo nije Nuk fudbal. ka loj, nuk ka futbol. Ovo je profesija, moraš da Duhet se me lyt baviš ma pak profesionalno. profesionisht në kanë. Çfarë presim nga pasojë ndeshjes së ardhshme? Šta čekaš za Basanju, za sljedeće utakmicu? Pa ništa, probat ćemo da se spremimo najbolje što možemo. Pa mundën mu përgatitur me dhënë që qatë mundën asë prep. Normalno da bi nam došla neka pobjeda dobro zbog ekipe. Inshallah pa fitojmë thët për punë edhe të ekipit. Yes, da krenemo dalje, ali ja A mislim ići ima preparan, vremena, ima vremena. Kena kohë, thët. Koliko mogu da vidim, nema neke velike razlike. Nuk është diferencë madhe, do Ako shohim gjatë. budemo malo napredovali u igri kao profesionalci, Që se lusin fije si profesionista, da mund možemo nešto da napravimo. diçka me rregullu, me marrë diçka.